Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje. Dhe sot do t'i përqasemi nevojës për organizime të lëvizjeve të reja politike. Nëse kjo nevojë po justifikohet nga gjypat kapilar të shoqërisë shqiptare. Tashmë në vëmendjen tuaj po vijnë organizime të reja politike. Organizime të cilat lindin nga asgjëja, organizime të cilat lindin nga nevoja, organizime të cilat lindin nga individ politik bërës ose jo, individ persona publik të cilët ofrojnë një alternativë të re politike. Dhe sigurisht ato, të gjitha këto projekte politike ballafaqohen dhe konfirmohen vetëm në kutitë e votimit. Pra, vetëm nëpërmjet pushtetit të patjetërsueshëm të votës, pushtetit të votës së individit. Pra, gjithsecilit nga ju të nderuar teleshikues, në politikën tonë redaksionale ne kemi menduar të sjellim në vëmendjen tuaj këto organizime të reja. Dhe kam kënaqësinë t'ju bëjmë dije që këtë edicion të sjelljes së lëvizjeve të reja politike do ta fillojmë me zotin Edmond Vlashaj, kryetar i Lëvizjes Shqipëria e Re. Zoti Vlashaj, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për mundësinë. Është kënaqësi. Zoti Vlashaj, do ishte me interes të flisim në vëmendje të publikut pse ka lindur nevoja për organizimin e Lëvizjes Shqipëria e Re. Shqipëria e Re ka lindur si nevoje pasi së një fryme të re në jetën social-politike të vendit. Për këto 22 vite ne kemi pas atë që neve në ka vënë në lëvizje si shoqëri, lirin, po liria ishte si një dritë dielli e cila përcjell të rrezet e saj në përmjet një shoshe ose një site, ku ato që ishin më të mëdhe se sa ne, apo ato më të fuqishmit, ato më të lartët se sa ne njerëzit e thjeshtë, e caktorin se cilat rreze mund kalorin të ne edhe cilat nuk mund kalorin, e caktorin për këto 22 vite se sa ngrohtësi ne do të kishim si drejt apo sa nuk do të kishim, sa drejt do të kishim si të drejt apo sa nuk do të kishim. Kjo frymë e re synon të motivojë njerëzit për të kërkuar drejta dhe shanset barabarta, sepse ne kemi lind si njerëz me të drejta dhe shanset barabarta. Ne kemi nevoj pikë pari, duke u bazuar në shansa dhe mundësit barabarta, të mëroj maksimalisht vërtetën. Për këto 22 vite, e vërteta ishte një vlerë e rënë për tokë, e pa vlerësuar, e pa mërojtur. E vërteta ishte një azë. Mje po, mbi të vërtetën linin disa pikë njësje të vlerëve tjera po drejtave tjera të njëriut. Mbi të vërtetën bazohet drejtësia sociale apo drejtësia mirëfillis si drejtësi si koncept. Mbi të vërtetën bazohet progresi i individit, i familjeve, i komunitetit, i shoqërisë, i shtetit e kështu më radhë. Në momentin që ne nuk kemi të vërtetën, ne kemi jetën plot me korrupsion. Ne duam Shqipërinë e Re pa korrupsion, jo me korrupsion. Ne duam Shqipërinë e Re si një Shqipëri e cila ngrenë në pjedestal të vërtetën dhe mbron atë, e kultivon dhe promovon atë. Ne duam Shqipërinë e Re plot me solidaritet. Solidariteti ishte një vlerë e cila u fshe jashtëzakonisht shumë në këto 22 vite. Ekzistonte në disa familje, në disa individ, në disa grupe shoqërore, po ose mbulohej prej egos apo nevojës për të shuar edhe për të arritë, për të pasur gjithë ato arritje materiale, të cilat kishin munguar në jetën e para 20 viteve, apo për të pas arritje në karrierë, apo arritje në drejtime tjera, edhe harrohej solidariteti, harrohej ai që kishte më tepër nevojë. Ne jemi për Shqipërinë si një shtetë fort dhe të begat, ku personi apo individi i cili ka aftësi si përmarë se tesë për para, t'i krijohet hapsire nevojshme, t'i krijohet në gjitha facilitetet, po mos lihet mrapa ajë që ka më tepër nevojë, ajë që ka është në vështirësi familjare, është në vështirësi financiare, ka një smundje apo ka probleme me drejtsinë, apo është i papunë, apo është i pastre, e tjera mangësi apo vështirësi si këto. Ne duam Shqipërinë e Re si një shtet të zhvilluar dhe të begat, por zhvilluar dhe të begat bazuar mbi këto vlera. Me një sistem të ri vlerash, më sa kuptoj. Unë i besoj Shqipërisë së Re me një sistem vlerash që respekton vlerat tipike shqiptare, vlerat më të mira. Pra traditën. Po,
edhe vlerat e arritura për këto 22 vite, sepse nuk mund të shumëzoj me zero gjithë këtë esi që kemi bërë për këto 22 vite, po me vlerat të reja përndimore, ato që ekzistojnë edhe në shtetet të tjera përndimore. Ju parimisht në konceptin juridik, jeni parti politike, apo që ndroni në si një OJF, lëvizje e regjistruar në gjykatën e Tiranës si organizatë jo fitimprurëse? Ne jemi një lëvizje ku bazohemi të shumatorja e gjitha vullnetëve të dokumentuara dhe nënshkruara të 5.000 antarëve, 5.000 antarëve që janë antarë dhe vullnetarë të Lëvizjes Shqipëria Re. Jemi një lëvizje që synon të jetë në lëvizje, edhe karakterin e saj e ka, edhe synimin e saj e ka drejt dobishmërisë sociale dhe politike. Po mirë filli, jemi një lëvizje social-politike e formatuar si një parti politike. Ne kemi filluar që vitin e kaluar. Jeni legalizuar si parti politike, pra juridikisht jeni parti politike. Juridikisht jeni parti politike. Mund të thoni në filozofin tuaj politike, ju hyni ke liberal-demokratët, hyni të konservatorët, apo jeni me filozofin e rrugës tretë, cila ka lindur në Londër, shikohet repasere dhe në Europë si një zhvillim që kryon ekuilibrat të caktuar sociopolitik? Ne besojmë të shumatorja vlerave mes liberal-demokratëve dhe konservatorëve. Pra në shumë mënyrë rruga e tretë. Po, e përkasin rrugës tretë. Ne apërqenë shumë rrugës tretë. Ok, sigurisht të sjellësh rrugën e tretë në rastin shqiptar nuk është fort e kollaj, duke kujtuar këtu historinë e këtyre 22 viteve që u thatë nuk mund të xherohet, duhen vlerësuar kontributet në organizimin e partive të ndryshme politike, ka patur shumë projekte. Vetëm pak prej tyre kanë vjetuar, dhe në fakt së fundi, pa dyshim të justifikuara, ka ardhur në vëmendje publike edhe nevoja për organizime të tjera politike të reja, për cilat folën në fillim të emisionit dhe do mundohemi të sjellim edhe projektet e tyre në këtë studio. Po, cila është e veçanta, po themi që do më motivoj mua si votues, dhe kur i referohen vetë estime si zëdhënës i atyre që po në ndjekin, në projektin tue dhe funksionalitetin e projektit tue. Sepse në botën virtuale, pra të ideve të dëshirave, mund të ndërtojmë pa dëshim gjërat më të bukra, por realizimi tyre përgjithsisht rezulton i vështirë. Cila është formula që ju keni gjedhur për të bërë efektive projektin tue politikë? Duke e njësur televizit e rejon, besoj se gjdo ide e re, gjdo levizit e re, gjdo kontribut i ri është pozitive për gjitha zhvillimet në shqyqërinë shqiptare. E veçanta jonë është se ne jemi një levizit politike, social-politike, e lindur nga baza dhe jo nga lartë, pa parazikurat të tjera se nështë ta mund tjena po mund të mosjen të lindur nga lartë apo të orientuar nga lartë, nga baza nga njerëzit e thjeshtë, ne gjithë antarësin kemi rreth 9% 3 edhe 3, rreth moshës 30-35 vjeqë. Ne besojmë shumë të 10 vlerët përndimore, dhe një për këture 10 vlerët përndimore është edhe prakticiteti. Synojmë që këtë vlerë prakticitetin të afusim në frymën politike, në gjithë aktivizimin politike, jo vetëm tonin, po edhe të grupimin e tjera politike. Sepse besojmë se në përmjet të shemojt tonë, do nëziten edhe grupimin e tjera politike për t'ju afruar prakticitetit edhe për t'ju larguar shumë teorizimeve apo diskutime shumë filozofike, po pa pas lidhje me realitetin. Ne i besojmë shumë njohjes realitetit dhe studimit realitetit, edhe reagimit në përmjet kësaj njohje edhe këti leximi sa ma konkret të realitetit. Ne drejtani kemi disa iniciativa praktike. Cilët janë? Kemi filluar një fushat të sensibilizimi dhe edukimi në familje shqiptare, eduam Shqipërinë pa korupcion, edhe po ecim dita disë duke takuar familje shqiptare dhe duke organizuar edhe disa iniciativa si për shumë leadership forum me tem eduam Shqipërinë pa korupcion, ku marrin pjesë 3 edhe 3 përfaqësues të zonet ndryshme të Shqipërisë, student, po edhe 3 me punë pa punë e kështu në rrallë, si kur ata janë. Në fokus kemi luftën kundër korrupsionit dhe në fokus kemi ndërtimin e një harte për një rrjeti sa më të madh partnerësh kundër korrupsionit. Ndërkohë edhe bashkëpunimi me familjet, ne synojmë të edukojmë familje shqiptare dhe individ shqiptar që t'i thonë stop korrupsionit dhe t'i bëjnë një blok të madh korrupsionit. Ato detyrimisht janë palë në rrjetin e rrëshfetit.